tani sonte të pranishëm janë dy vëllezër nga Tiranda, cilët jetojnë në Zvicër, dhe kanë ardhur posaçërisht për të performuar në këtë festival. Janë violinistë të talentuar të cilët vijojnë mësimet në shkollën e muzikës dhe gjithashtu janë pjesëmarrës në festivale të ndryshme. Ata do të performojnë duet me violin, këngën Baresha me kompozim të Zëmandit Rexhjo Mulliqi e të interpretuar bukur nga Bilbili i Kosovës Nezhmie Pagarusha. Para se t'ua japim rastin të performojnë, do i zhvillojmë një intervistë të shkurtër me këta dy vëllezër, ti mirëpresim me Duart Rokite, Arnor dhe Rezat Kuzin. Kim pra në nishtë e keni arë, do dhe ja zhvilloj një intervistë shkurtër me ju, pasi që vetëm e ceka se jeni nga Tiranda dhe jetoni në Zvicër, a mund të na prezentoni dhe të na tregoni diçka më shumë për vete, po filloj me ty. Unë jam Arnor Kuqe, e kam 16 vjetë, jetoj në Zvicër me kantonin e Sangalës, dhe këtu në Kosovë jetoj në Suari. Atje në Zvicër vijoj mësimin e muzikës dhe ashtu kështu shkoj në shkollët e informatikës. Unë jam Rezat Kuqi, kam 12 vjetë dhe unë jam i Zvicërës. Në Zvicër jetoj në kantonin e Sangalës, në këtu që shtë thë vahuj në Suari jetoj. Unë për shkollë, jam shkollën fillore, për muzikë, edhe unë e vjoj pësimin e violinës edhe pësimtit. Në tanë se vini marë pjesë në festivalit të ndryshme, nëse ju kujtojt, a mund të përmendni disa për tyre? Po, ti në Zvicër kemi marë pjesë në festivalit të ndryshme, i të dy të bimë edhe qiftërisë, edhe jemi në një shoqëri kulturore artistike atje, dhe kemi marrë pjesë në një festival të gjuhës dhe kulturës internacionale që jetojnë atje në Zvicër. Ai festival ka qenë një festival garues dhe u mbajt në Zürich. Atje unë dhe vllau im me një këngë e kemi zënë vendin e tretë atje. Dhe shkojmë gjithashtu në shkollën e muzikës, jemi në një orkestër dhe atje marrim pjesë në disa koncerte. Mund pëlqen shumë muzika Shqipe, sa është edhe pjesë e kulturës tonë, edhe pa e desh kulturën tonë, së mund është me desh një kulturë tjetër. Të ishim fjallë në kulueshme, atëherë pa humbur shumë ko, të alëm rastin performojnë, një duart rokitje për sërinë, Thank you.
Ishte një performancë shkëlqyer kjo e dy vëllezërve. Ju falënderit për këto emocione ekskluzive që na dhuruat.